Rritja e temperaturave gjatë javës së fundit ka sjellë shtim të fluksit të të sëmurëve në urgjencën e spitalit të sëmundjeve infektive, por edhe në ato të pediatrisë. Mjekët infeksionist bëjnë të ditur se numri i pacientëve është rritur për shkak të virozave të stinës, të cilat vijnë sipas soje të rregullimeve që jep ekspozimi ndaj temperaturës së lartë të ambientit, por edhe nga kontakti me mikroorganizmat, infeksionet që merren si shtim i frekuentimit të plazhit, kontaminimi i lëkurës, por edhe nga konsumimi i ushqimeve të ndenjura. Në këtë periudhë në urgjencë ka fluks të pacientëve që kanë komplikacione të rrugëve të tubit tretës. Vjetre një shtimi fluksit të smurve, flasë për të rriturit në shërbime sëmundje infektive për të rriturit në QSOT, po dhe ashtu dhe të fëmijëve në shërbime në urgjencës pediatris, qoftë infektive ose jo. Në këtë periudhë vitit, vjetre një shtimi i fluksit të smurve që kanë qërgullime të tubit tretës, manifestuar këto me të përzira, të vjella, temperaturat larta, që dhe këto bashkë, të bashkëshoqëruara me temperaturat, i shtojnë rrezikun organizmit për humbjen e lëngjeve të kriprave. Virusat e stinës prekin më shumë dy kategori, ato të fëmijëve dhe të moshuarit, por edhe ata me faktor të lartë risku që janë personat që vuajnë nga sëmundje kronike. Duke qenë se organizmi nuk e përballon dot agresionin që vjen nga ndryshimi i temperaturave apo edhe nga infeksionet, mosmjekimi në kohë mund të sjellë forma më të rënda të sëmundjes, siç është përhapja e infeksionit nëpërmjet qarkullimit të gjakut. Infeksionet e tubit tretës ose dhe ato respiratore, nëse nuk mjekohen si duhet, përveç rregullimeve të përgjithshme që sjellin me humbjen e lëngjeve dhe të kriprave nga trupi, sjellin dhe mundësinë e translokimit, pra zhvendosjes së këtyre mikroorganizmeve ose mikrobeve nga vendin në cilin ato merren në rrymën e gjakut dhe pasaj shpërndahen në pjesë të tjera të organizmit, duke e rënduar më tej situatën e këtyre çmurrëve. Dhe është vështirë në këto kondita kur temperatura e lartë e mjedisit kombinohet me temperaturat larta të vetë organizmit, që organizmit jetë në gjendje, kur ka sidomos sëmundje kronike, të ekuilibroj vetë vetën. Mjekët këshillojnë qytetarët që të mos vetë mjekohen, pasi kjo mund të sjellë pasoja të rënda për shëndetin e tyre. Sëmundja mund të agravohet nëse nuk kapet në kohë, nëse ata nuk i drejtojnë mjekut të familjes në momentin më të përshtatshëm.